E dashur mirëmbrëma, mirë se erdhe, është nacimet po asonte në privé, po saqërisht në rubrikën 5 datat më të rëndësishme. Nasi për mua me qenë pjesë e juaja, faleminderit shumë. Kjo ardhë për pak ditë në Prishtinë, apo më rinë mrenda këtyre pak ditëve mi kry krejt, intervista, takime, punë, projekte? Po mundohem me orë kështu, po më duket vetja si robot këto ditë, po gjithsesi po mundohem me i taku gjithë familjen, shoqërinë që i kam këtu edhe deri tash po ja dalim pak e shumë. Kjo ardhë vetë, i raporti kjo ardhë pa vajzën, se e diskutum pak ma herë që t'ka marrë mali, po më rëndësi që s'kime najtë shumë dhe, shumë që po besoj që shumë shpej shumë nga shku edhe me ta edhe të vazhdojnë tutje. Me zi po prasë. I ki zemër këto 5 momente që ti ki përzgjedhë, për cilat do t'i komentojmë bashkë, momente të ndryshme gjatë jetës tonë si personale edhe asaj profesionale. Fillam me të parën cilën dush, nda si pas radhicës? Si pas radhicës 2013. Në ditën e të dashuruarve, gati 9 vite më parë, u hap një faqe e re për lindën. Ajo u zhvendos në Amerikë bashkë me partnerën e saj. Ka qenë një ndryshim 360 shkallësh. Kështë e more këtë vendim edhe ka pas, a je mendu gjatë për me thonë në falë se unë e shkova? Jo, mendu 2 vite. A po? Po, se kisha këto, do me thonë punë, kisha qendrën e dobësimit, filloj me më lidhë shumë gjana. Normal, vetë dashnia për vendin të më lidhë shumë, është primare, po pas taj edhe më lidhë shumë punë, jo muzika, jo gjirimet, jo qefi atë që di me bo mas mirit me knu, kisha mramje, kështu gjana është edhe. Thash, atje duhet me fillu prej zeros, atje për shumë njerëzit që t'njojnë këtu, s'njojnë atje, edhe ka qenë shumë humbling moment, është shumë, si me thonë shqip, teknikisht mirë, si shumë përullës, përkullës, që të mësëm prej fillimet me fillu me nështa në studio me punu me njerëz që nuk t'a njojnë emrin edhe nuk ki pun me artist që nështa skandal kur në skenë, edhe kur thojnë t'ja ke dojnë laj herë në skenë, unë ja u këthesha përgjigjen, pa i kom dojnë pak, se s'dojsha me u dukë shumë është të important. Kom dojnë laj herë të këto. Kom dojnë, i kom pas disa shpache, shumë mirë kom kalu, ka qenë shumë moment ndryshus për mu, po që jo mësu, jo më pështas shumë mirë edhe nuk i kom rapi shumë. Jo më bu, bati sa vjetë, të djetë. A vendon Linda që hala edhe pse kanë kalu ka shumë vite që jeti atje mënyrën që shke shku, që shke vendos me kriju familje dhe me najt me bashkëshortin edhe me tashmë vajzën, a mendon që hala gjukohesh për këtë sen? Mendoj që gjithë do më rekullis gjatë 3 dit, normal ka komente, për shumë njerëzit kërë më takojnë ose më shojnë rrugës, ka komente që flitet, më thonë në shtatë diçka, komplimente, shari. Krekresht edhe pullet fundet në vërbërtale ka pas disa laje me ndilur me raportin me Big Dean. Këto vinë me teritorin. E cila është vërteta këto, se normalisht për një postimit thjesht, nëse na i herë nuk e kim fotografi partnerin nëse bashkëshortin me një alinit dushime, se qa pas ka ndohë. Kanë drejt me hamensu se cili, edhe unë kam drejt me u përgjigjë ose mos me u përgjigjë. Edhe normal ato gjana vinë me teritorin, kur je ftyrë publike, për shembull njerëzit dojnë me ditë pak më shumë për ty. Edhe së më kam pengu kur, do me thonë, se kom një nevojën kur me thonë që jo nuk është të vërtet, ose jo është të vërtet, qka do që ka ndodhë me jetën private e mundu me rujtë sa me fanatizëm, jo që kam me fshetë diqka, po që thjesht nuk e kom pa të ashtyshme me servu të publiku jetën të më private, kom dashtë me knu, me bo muzikë edhe atë që japë me dhonë me shpirtë. Shumë mirë, mas mirë, edhe përse ka njerë është shumë fështirë, po... është fështirë, se do mos kur je këtu, nështëta ma shumë t'i di njerëzit punë. Atje, s'po kanë qysh me marë lajmë përveç me e kështë. Jo, atje fantazi pështirë. Rahat, të shpijat e puna. E kemi datë në dytë më radhe, cila i takon për të njëtis vetë, vitin 2013. Nuk do vënon të shumë nga zhvendosja kur nga për te oqeanit, Linda befasoj të gjithë. Ajo është faqë në një performance kraj ikonës Stevie Wonder. Na të rego pak që shmërive dhere aty dhe cila ke përshtypja jote e parë me qenë kërshinje artisti asë të madhë? Atërës kom pas Instagram, kom pas Twitter edhe Facebook. Edhe më e menë më patardhë njave dhe dy që arrita në Amerikë, koma isha e lodhë me për avione, se mësem shumë i madhë me kohën e gjithë shka. Merdi një DM prej këti personin fotografi, që ka qenë promoteri asaj natës. Më tha, më po pëlqen, ta kom një shumë, dhe më thënë zanën, Twitter rastisht kom gjithë, a kishe dasht në ardhë në Beverly Hills me knu një kongë. Dhe ta shumë kom menu që është skem, se ka njerës që shkruin, edhe në fund nuk ka kur gjë konkrete. Edhe i thash, okej, pol me menagerin, pak me burin, s'u s'kishka të i menager një herë, po gjithë sëse nuk dësha mu marrë shumë vetë me ta. Foli burin me ta edhe më thanë që është po krejtë kështu kime kënu, nuk ma përmenën Stevie Wonder, nuk më përmenën askon,
Po që është për yjen në Hollywood, yllin që e marrin Funk Brothers, një band shumë i madh i Motown Records, kanë me marrë yllin edhe e kemi koktejen pastaj mramjen live. E nëse kishe pas qef me kënu, me këna si kishin pas. Tash, u falemderit po, se kom besu deri momentin që më ashtart bileta avionit. Atëherë pastaj e konfirmova që është për një me, nuk është diçka rrenë. Edhe dola, veç kur i kom pas tri kong me kënu, e kom pas Stevie Wonder, Superstitious, Michael Jackson, Who's Loving You, dhe Gladys Knight, If I Was Your Woman, që ato tri kong veç kom pas me kënu, dhe pas taj vazhdo në bendi. Kur kom fillu me kongën e dy Stevie Wonder, e kënu me njerë Michael Jackson, po i sho Janet Jackson edhe me vlaznit e vetë, erdhe ullë aty në VIP seksion. Edhe unë e meta shumë e shokume se nuk e prita që po sho Janet Jackson live. Nuk kam arrit me ta kupe, shto në lesht mirë po e kom pa në audiencë. Edhe fillova unë të udrilë, se ta shë o zëti, shala për kënoj kongën mirë, se është e blotë e legendës, Michael Jackson. Edhe zi që shë e kom kry atë kongë, kur kom fillu me kënu pas taj Superstitious, nuk e kom pas Stevie Wonder që ka qenë dhomë, për zotin. Edhe kom meqë shumë, edhe ma e shoku me pas taj mu mushën emocionet e të prume, veç kur e kom pas shumë kam. Tha Stevie po që, nuk është e vërtet, është dyllë, nuk është e vërtet. Edhe veç e di që kom fillu me qaj shumë, s'kom ujtë me vazhdu kongën. Se aji filloj të shku të dera kryesore, unë përmenoj tash nështë e më të e knu shumë keqë, fillova me dyshu në talentin tem, tash nështë e më të e knu shumë keqë, përse po dhejtë, edhe po ik njeri. Vesh kërë kom pa u këthy ka skena, o zëtë, veç e di që kom qaj shumë, ma ka kap dorën edhe më ka thonë, nëse jetu kaj që shtu të bo skena, une nuk dalë në skenë me ty, a përdo me knu me mua, s'po dalë. Une, yes sir, yes, I'm so sorry, kom të... Qaj momente. Edhe nuk i di heqë që shka shku, po një orë gjusë kemi knu bashkë, kemi knaqë shumë edhe ka marru gjithë shka. 30 para ditë linjës, dorata me e mirë që e ku marë. Ashtë dhe dorata e tretë... Historia transformimit fizik të lindës mori vëmendje gjithandej, por pak kush do të beson të qajo do të zinte vend në balinën e prestigjiozës People. Kjo ndodhi janarin e 2017-ës. Qysh erdhi puna me dalin këtë revistë edhe qysh e ndjeti se ke qene para shqiptare që ke marrë pjesë ose që ke dalin në këtë People magazine? Edhe jam shumë mirë njërëse për këtë punë, po, falemderit Zotit mas pare që më ka dhonë mundësit me dalin edhe me shprej. Mas American Idol pjesa e humbjes peshës u bë shumë teme madhe, virale u bë si teme dhe që nuk e komendu që kam u marrë kaq seriozisht. Pas taj më kanë shru People, mas i kam arru American Idol, më kanë thonë që po kemi qef me të pas në cover me Oprah Winfrey, a kishe pas qef me ardhu. Prap komendu që s'kem, se nuk kom prishmëri prej askujt. Gjithë mund e dyshoj, nuk e di pse, menoj, besoj shumë në ndra që i kom, po gjithësësi nuk i marrë shumë seriozisht dhe resa të konfirmohet, pra na edhe nuk flasë kur që kam e bo këto, kam e bo. Nështë ta ma mirë që mos mu bzu para pra keshë. E, mos mu bzu ashtu. Edhe nga kanë marrë, nga kanë ndërgu avionin, krejt në regullë, kemi bërë shooting, e kam pa Oprah Winfrey, edhe më shdo vitja shumë speciale atë ditë, asho zëtë, po vlerësohem bashkë me diko si Oprah. Kemi dalë edhe ajo revistë të bërë shumë, pasta edhe ma viralë që si story, unë edhe disa vajza, disa femra tjera që ishin pjesë aty, e pasta e naftun mu edhe një gotë tjetër që ishtë gotë, po them si Shqipërisë. Edhe një story e tjetër që ka qenë shumë e sukseshme e humbjes peshës edhe një femër tjetër, një modele, të dyjave në special issue. Hera dy, dhe më thonë, dy herë dola në special issue në People edhe jam shumë e lumë tërse ka qenë shumë shtysë për mu që me vazhdu me fitness, me vazhdu me gjithka. E shojmë edhe konstant në përmes rjetëve sociale që postojnë non-stop për këtë qështë. Qysh është sot regjimi ose qysh shkojnë një dit e jotja? A më nohem. Qaj përket ushqimet, ushqimeve, po besoj që vazhdojnë me majt që atem, po qysh edhe e kinis? Po, po bojmë bile hajgare këtu stafe me mu se në orën 10, një orë para se me mbyllë palestra, po mbje me shku në palestrë këtu poshtë. Dhe me thonë edhe që to 4-5 ditë nuk ka shansa. S'ka shansa, jo, s'ka shansa se mduke vetja si kur s'ku mbo kur gjë me vetën. Êshtë t'i qka që shëndrohet si stil jetese, nuk është që e bojmë për me majtë peshen, apo për me humë, me shtu peshë, t'ishtë e bojmë t'i qka që mu përmbush shumë shpirtnisht. Linda ke pas edhe një postim që e ke qitë vetë personalisht në Instagram për një ndërhyre që e ke pas e që nga bëj bugjit të andetë, menja që ka ndohë. Pse vendose me e bo këta dhe a ka qenë e fështira? A kanë qenë fështira ato ditë kur e ke kry? Ka them sinqeresht i se di pse e kom vendosë.
Po, kuriositeti edhe që kom po shumë nëse... Po, e po të parasysh që ti konstant mirësh me fitness, me ushtrime. A me ndonë që nashta kishe mujtë me bëjt njëtë nësen me ushtrime, apo... Me ushtrime e formëson shumë mirë trupin, dhe me thane, i bën format mirë, po nuk mundesh me rritë masën në qofë se smerë diqka ma ekstra kështu suplemente. Më kanë kontaktu klinika, prapë në Instagram. Instagram e nga ka qëllu kështu bëzna. E to, e ki besua jo. Jo, asto, se ta shkaran diko shumë skemin prapë. Jo, nuk besoj kështu pa u bo e fundit. Pa u bo për në me, konfirmim. Edhe apo dënë me u bo ambasadore e klinikës, edhe në qështu i ofrojnë për shumë në Instagram, për promovem, tag, repost e këtë gjana, ta shumë, okej, ku jeni, ku ndodheni, ta jemi në Atlanta. E kom pa aty në Maps që kështë qëllu 5 minuta largë meje. Super. Super, edhe kom kalu shumë mirë, nuk kom pas asë një dimbje gjatë operacionit. Mirë po me qenë sa ma e sinqertë dhe sa ma e hapun, 3 ditë e para kom pas shumë shtirë, se kom qenë me fasha gjithë trupin. Dhe me thonë se është punu, është në gjithë trupin, prej shpinës, nalë dhe riposht. Ajo që kom bo me detaje është kukat, i kom vithet, apo si thonë. Veç pak më është dashë më shtu 22 kg që me pas shka me punu me trupin. I kom shtu pa kuka që më kanë optikal si me u dokë pak ma e rumbullak. E tash jam shumë okej. Okay. Erë që të ashtu me unë i mirë. Po, shumë mirë, shumë mirë. Super. Kanë kalu në ndjave dhe jam me shërume, si kur s'ka ndohë përgjë. Do me tonë veç dite para kanë qenë pak ma të fështira, ma ndej me sigurime... 3 dite para, se me antibiotik, empime... Së po du me qenë shumë brutal, me qenë të erë. Ndodha, ajo është normale, trupi reakcion, do me thënë. Edhe, po, mas 6 jave që fillova me pas mësi në ullë, pasaj mos sikur s'ka ndodhë kur gja. Së pas dhimbje. Shqyqër, maroj edhe ajo. E kemi një doa tjetër e cila lidhët me vitin 2017 dhe Euro Songën apo Eurovisionin. 2017 rezervon jo një, por disa ngjarje të rëndësishme. Pasi fitoi festivalin e këngës në RTS, Linda në maj u ngjit në skenën e Eurovisionit në Kiev të Ukrainës. Nëse nuk gaboj, është hera e dytë që ke marrë pjesë. Hera e tretë në fakt. E tretë. Po. Herën e parë. Në njënë në priktu në herave kom qenë edhe unë e prezente atë. Po, s'të falë. Po, edhe falenderit shumë që më kem shtetë. Në qatë po me ka qenë një kongë fantastike. Shumë falenderit. Që unë e ligjosh rave gjatë provave konstant. A me ndonë që ta, në atë kohë kur kom qenë edhe unë e ka pas hile në raport me ty. Sepse për një me ka qenë një kongë fantastike. Tash, veç një fitus mundet me qenë. Po. Kështu që jam shumë okej okay me faktin që pat fitu El Haida atë vetë. Është talent shumë i madhë dhe më knaqë edhe më gëzon fakti që është blerësu për atë që është. Thjesht nështë ta nuk ka qenë ka nga e përshtashme për etikën e festivalit, edhe unë kom dash gjithmonë me po diçka ma ndryshe, mos me ju përshtat shumë rrethit. Nështë ajo pak më penalizoj nëse mund të quaj. Mirë po, jo, nuk e kam atë pishman, si kom ra pishman që se kom marë. Normal, shmimi i parë. Kishe, nuk kishe shku po vëzë jo, jo, absolutisht. Shto performancë është promovem, pa bashkësisht se a fiton, a nuk fiton. Nuk i marë shumë afër zemrës të gjana. Normal që në fillim, ki pas qef me qenë fituse, se për atë po shkojmë. Unë e besoj që kretë kanë qef kur vanë bjeti, ka me qenë fituse, ajo fjalia me në pjesë marja. Me nësi pjesë marja, po në s'ki qa me voj, me nësi pjesë marja. Po, normal që kur e punon gjithë atë kongë, për shemull edhe i abzor, jemi mundu me zapën kresë me mujtë tonë me gjithë një demo interesantë dhe kemi bo shumë mundeme dhe punë edhe normal do në u vleshtu, mirë po jam shumë e lumëtur që u vleshtu prej publikut. Që ato kështu të tonë, edhe që ajo më knasin ma shumë, shumë falenderit, kështu që me rëndësi pjesë marja. Me rëndësi pjesë marja, jemi knas, eksperienca gjithë shka, shumë e vërtet. Edhe data e fundit, një datë shumë e rëndësishme për ty, vitit 2019, lindja e vajzës. Dhurata ma e mirë që e kom marrë mirë. Sigurisht që nuk do të mungonte pa diskutim është ngjarja më e rëndësishme e jetës. Lindja e vajzës Kaimana me 11 mars 2019, me gjithë ndjesitë që solli, është aty në momente të shënuara të linditës. Na trego pak për ndjesinë të bërit nan, momentet e para. Është dhurata më e mirë që e kam marrë jetë, edhe nuk e di kush kisha qenë para saj. Nuk e di çfarë qëllimi njëtë kisha pas, edhe pse e di që gjithmonë kam dashur me bë muzikë, me qenë e lumtur shpirtënisht, po kur ka ardhë vajza, kam lindë edhe një herë. Jam tu e shiu çdo moment, nuk e kam lënë asnjë ditë vetëm deri tash, deri par djen, pa kur kam ardhur në Kosovë. I kam rap shumë pishmon që kam ardhë vetën, mirë po është që se për mujë me kalu edhe shumë kohë tash me kry punë që kam ardhë, se për ndryshe e kisha pas në kukë edhe se më kish lënë me leviz. Është shumë e lidhur me të dytë neve,
Mirë po pak po gjelozoj se më ramë kur i thira në telefon. Ajo, aqë shumë po lunte me babin e vetë që mus asë më ka i njëru gjithë kohës. E kam të irë dhe më duke se më ka marë pak i natë. E, më duke më ka marë pak i natë edhe ishala po pajtohemi kur shpejt. E, gjithë qysh. Ishala. Se nuk ka shumë periudhe ga që kime ne. Po, dhe ajë po ja bërë shumë ma shumë qefin tash, po e qënë e për kopsht, e zoologjike, kështë gjonë. Kur vjen këtu me ta, edhe pse nashta është pak e vogël, alo me daluse, qysh tek, e kemi pa edhe në për video edhe në për Instagram të cizë që i fletë konstantë të ta edhe shqip. A i pëlqenë? Në fakt, po më duhet burri gjithmonë me më tirë në telefon, me më thonë, qka dhe me thonë o rizë? Po më lypë o rizë, nuk për kuptoj qka është fjalla o rizë, unë të thëmë rajzë, po më lypë mish, mish, po thotë, qa është mish, mit, qa është, duhet gjithkohës me i përkëthysë, ajo veç shqip në fakt pol me mu, po me që punon edhe burri në shpi, na kupton dyve, mirë po shprejet, ku shprejet, shprejet shqip. Edhe jam shumë happy për këtë fakt. Egoizmi. Edhe pse. Në anën shqiptare, së më knaqë me i thonë, come to mami. E së të mami u shpejt, zonin më stani. Do me që ma mirë. Edhe ma sakë të pithu diçka ose pitricosh për nëjë sen. Mushë shpirti, jo, jo, na knaqë. E dashurëm për të falenderoj shumë që i ndave me mua dhe me shiku se emisionit privilegë këtë momente. Për të uroj shumë suksese. Por këto projekte që jetu i bogate, edhe me ndisë për presë me po, se që ka kime në asjel, edhe për shpresoj që shijemi shpet, për gjana të reja, për projekte të reja, me këna si më të modhe. Shumë shumë falemderit për pjesën. Falemderit. Mirë se mi të dashur, vazhdojmë me pjesën tjetër të emisionit Privé. Shijemi vetëm pas pak.